Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në dhomat e specializuara të Hagës po vazhdon gjykimin ndaj ishkrerve të organizatës veteranëve të luftës ushtrisë shtrimtare të Kosovës, Hysni Gucati e Nasim Haradinaj. Avokati Gucatit po mban fjalimin hyrës para se të nisë shpalosja e provave dhe dëgjimi dëshmitarve të mbrojtjes gjë që pritet të ndodhë nga e hëna. Mbrojtja e Gucatit, akuzat e prokuroris i ka vlerësuar të padrejta dhe që cënojnë lirin e shprejes për klientin e ti. Kjo seancë vjen pas një konference përgatitore që u mbajtë të enjtën e ku përfundua lista dëshmitarve dhe provave që do të përdorën në proces. Në këtë rast, marsi viti 2022 është vlerësuar si datë provizore për përfundimin e kësaj çështjeje. Ministra Drejtësisë Albulena Haxhiu dhe Ministri Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla takuan Komisionarin për Drejtësi të Bashkimit Evropian Didier Reynders. Në takim u diskutua për prioritetet e qeverisë në fushën e sundimit të ligjit, reformat në drejtësi dhe siguri me tekst të veçantë vetingu në sistemin e drejtësisë dhe në nivelet e larta të policisë, lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, si dhe fuqizimi integritetit dhe profesionalizmit. Komisionari shprehu interesim për të diskutuar për reformat dhe fuqizimin e shtetit të së drejtës, ku theksoj rëndësin e luftimit të korrupsionit dhe krimit të organizuar, drejtësisë pavarur dhe profesionale, si dhe nevojën e një shteti funksional që do t'i kontribuante paqës dhe siguris në rajon. E ministri i mbrojtjes Armen Mehaj tha se për 8 muaj udhëheqje ka rritur kapacitetet e FSK-s në burime njerëzore dhe pajisje ushtarake. Në raportimin para Komisionit për Siguri, ai tha se për ta modernizuar ushtrin ka mbler pajisje ushtarake deri në 32 milion euro. Ministri vuri në pah edhe bashkëpunimin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku tha se kur më mirë nuk kanë qenë raportet ndërmjet tyre. Në total, kryetar, për këto 8 muaj, vlera pajisit cila kam bler, edhe kene bler me Ministrinë e Mbrojtjes, aty e kap shifrën për rreth 32 milion euro. Këtu përfshin prej autoblinda, lloj armatimi, si të i ceki do prej tyre, snajperka, drona, edhe pajisit tjera. Së përket rekrutimeve, komision, në aspektin rekrutime, ende po bërë viti si minister edhe si ministri, ne kemi arritë numërin e pjestarët tanë, fillimisht me rekrutimin e parë për 400 pjestarë të ri, edhe tani për 840 pjestarë tjerë si jena në rekrutim e sipër, të cila i bimë bjenimi e 240 pjestarë të ri mërana këtyn e 8 muaj. Për të rritur transparencen, procesi rekrutimit është menituruar nga birni, po edhe me nëtërimi edhe hapja e 840 rekrutëve të ri, i kanë fëtuar të gjitha mediat, esërshit civile, të tjetë total transparentë në gjitha rekrutim proces, si të kanë mundësin të shikojnë procesin prej asë dhe nxë. Vazhdojmë me lajmet tjera. Kryeministri i Kosovës nëpërmjet një telegrami ka shprehur ngushëllime për ndarjen nga jeta ish komandantit të misionit të forcave paqëruese të NATO-s në Kosovë, generalit Klaus Reinhard. Vdekjen e generalit Reinhard e ka vlerësuar humbje jo vetëm për familjen, miqtë e bashkëpunëtorët e tij, por edhe për popullin e Kosovës. Kryeministri ka shkruar se roli dhe kontributi i generalit Reinhard në ruajtjen e paqes dhe sigurisë në vitin e parë të pas luftës në vendin ton është i pamohueshëm. Sot shënohet dita ndërkombëtare e personave me aftësi të kufizuara. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, më shumë se 1 miliard njerëz në të gjithë botën janë me aftësi të kufizuara. Këta persona përgjithsisht kanë më shumë probleme shëndetësore, mundësi më të pakta ekonomike, edukim dhe arritje akademike më të ulta. Kjo ndodhë më së shumti për shkak të barrierave me të cilat ata ballafaqohen përballë me jetën e përditshme. E në qytetin e Gazës, palestinezët kanë krijuar ekipin ndërkombëtar të futbollit të personave që i kanë humbur gjymtyrët, me të cilët shpresojnë të marrin pjesë në kampionatin botëror të futbollit që do të mbahet në Turqi vitin e ardhshëm.
Palestinezët kanë krijuar një ekip kombëtar të futbollit i cili përbëhet nga personat me aftësi të kufizuara, gjithsesisht nga ata që i kanë humbur gjymtyrën. Ata kanë përdorur mjete ndihmëse si patericat, por edhe protezat për të luajtur. Ky ekip kombëtar i palestinezëve shpreson që të kualifikohet për në kampionatin botëror të futbollit për personat me gjymtyrë të amputuara. Ekipi ka kryer ushtrimet në stadiumin palestinez në qytetin e Gazës në mbikëqyrjen e Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq. 20 lojtarët që luajnë në këtë ekip janë përzgjedhur në mesin e 5 ekipeve të Gazës. Zëdhënësi i Kryqit të Kuq, Suhair Zakut, ka thënë se këta lojtar palestinez po e shkruajnë historin duke krijuar ekipin e parë kombëtar të futbollit për personat me gjymtyrë të humbura. CRC's physical rehabilitation program, but I'm also in Gaza to work with the players to develop amputee football. Zakut ka thënë se ndeshjet kualifikuese për kampionatin botëror do të zhvillohen në mars të vitit të ardhshëm në Iran, ndërsa kampionati do të mbahet po këtë vit në Turqi. Ndrojmë temë, në kuadër të hetimeve që kanë rezultuar me arrestimin e 10 zyrtarve në disa qytete të Kosovës, kryesisht në Prishtinë, sot krimet ekonomike kanë arrestuar edhe 4 zyrtar të drejtorisë së bujqësisë në komunën e Istogut. Të arrestuarit janë një femër dhe 3 meshkuj, të cilët dyshohen për keqpërdorim të detyrës apo autoritetit zyrtar. Aksioni është duke vazhduar ende, ka njoftuar policia e Kosovës. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.